Hey, buonasera. Si sot un kujtota e dit Kërni na po të ky list. E qa që morre që më kërt Aspiram më nësë dvita. Po që Fotit e jetës pjë dita. Menova që ti ki me kon foti jam. Po, që? As fotin të në durët së më pekëm. Pse? Se baba më ka fiju që aty ku s'doshta. E dhonë, masi ta kom jo besën, asun s'ko me shku të ajë qitri. E asaj s'ko me pos dashnin të e masmi. Ojse! Ojse! Ojse? E qka i të dosht me bëhë kështë? Ndeshta me mytë vetën asar. Po qësh me mytë vetën ojo ojse? Po t'ja je mirë. So munin e kena bo bashkë. E so erë kemi këpej bobës tanë. E ti qka vjen këtë ditë me mytë vetën? Po qësh me mësë me mytë? Ka shku më ka feju për njerës që si nxë. Po e di, pëshik këta let. E që let. E di. A më kosë gjithje tjera bre ojshe? Qëfar shë gjithje bre Nasar? A veq që kjo me umyt ka ka, po të ja e din sot duhun e ty. Me shku më martu për tjetrin. A jena besatu na dë? Po bre ojshe, po jena besatu. Po, kofë kismet, s'ki më martu t'i për tjetërin. Kismet prej zotit që soj rrugë, t'i vjen tash me mu. Edhe let kallën, krejt let kallën. Mos po ina në belo, bre Nasar. O, let him belo, let him kudë. Se krejt kanë mi morë vesh që unë t'këm dosht për i me. Po, lem bret mytë nga bile krejt ratu unë. Hec, hec me mu. Qo? Hajde. Ka qëri. Po që më ka shtroshit, mëre. Më paska rashum që tu. Pa bigari hak, mëre, se mja pa shërin. Me shkue ka zemi, e përja qoj, e ti bëj se ljoma t'i abazit. Se, s'nuk e ljome qkaq, nuk mundi me anvarësa.
Azemo? O, hajde, hajde. A je kësaj do bu? Hajde veç. Shkaj ka pa. Hajde mirë shkjoj. O, nisa qeka. Pa që ka dalë qëtë. Qysheni, hajde mirë. Mirë me thonë. Ti veç qyshi. Me thonë, nisa. Iqë se më dhëtë. Hajde, hajde ku. Tej. Shko bu? E, qova gruën të miqtë. Ka u këthujën. Unë vetën këtheva ajo najti aty. Për shërë se t'i shakon me gruën, ashtu adhe s'kishte në odhë kjo. Po hajtun e lash gruën me najtu këtheva. E më ka dalë në prit djali Abazit. Aj ka qerë i vogël. Për zotin po. Në një? Nisi, jo më ke traftue, jo kështu, jo ashtu. E zë bre basë të shkëqyri punë këtua se... I vogël jeti për këto punë. Me pas dhe i problem dhe është me Abazin këto puni qyri. Ma qëtu shumë. Jo, kështu, jo ashtu, unë isa me vazhdu u dhe. E kur më ka najtë me një mutë gardit, mas shpine. Ta kësha pas kështu për para. Mas kësha mujtë me re e kësha grif pak, po tinza mas shpines. E më ka qitë pas shpirt. Eu. Kur ku marrë në veti, nuk e di e në qurë ka ka dalë gjështu. Erdhe, ma kry një punë, bre. Bëllë keq ku ka bo. Ma kry një punë që ke mundësi me shku të Abazi. Po mërë që shu? E mi thonë qëfar borgjit pa të Abaz që ma qitë djalin. Edhe të mi bëjtë selam, ty bënd tja ku faqë. Mosu gut bëç, mosu gut se jo, e krym këtë punë unë. Jo, jo, unë jo, shtash shkoj te Abazi edhe ja çoj selamin në vend. Ti për këtë mos u mërzit. Unë e di që shku marrë deri këtu. Ani hadi shkojmë him pak pusho, mos ani. Jo, kada ka dal Musa me shku në shtëpi. Se çtrihon pak se sjem të ditë vetëm hiç. Ani hadi për çeli do të çatë. Hajde pak, çemush. Ajmo ti. Evo što je pas kad jih pola je pogledno. E këtu, Mara? Po, hajde mirë se t'ka prinë zoti. Hajde. Po, qështje? A ke mujtë? Qështje? A, po himre nda? Jo, se qëto pare. Qëto? Po, hajde se kje për t'gut në ashtë. O, i edhe vish pak për në kom, se i kom në nda. Ajrola. Qështje? Mirë. Apo ljodhësh? Ka pak qështu. Unë e irdha me punë, veç. Hajrë gotë. Irdha me t'i pronë që ato pare që mi ka lypë miki, që ato hupësa që më dhaje. E pas ke marrë si shumë me zorë këtë punë, bre? Po. Kërkesat që janë, duhet mi kry. Unë se lashë ma gatë me shku ke punë. Pa, mujtë e mu mledha... Po. Këjt i gëmë, pëjtë i apë ty, shumë mirë. Me njëherë, e ti tani i bënë selam. Mi kitem, që kësmet për Zotit, kalzoj atina që edhe së kulli për dojke me dalë një ditë. E ashtë ta ditë, mu pa pak në rritë, se ashtë ta rani që shto e dalë, te e ditë. E unë pëjtë i apë që tu i këmë, që tu 3.000 marka, që tu i këmë, Po, se po i nxej, a e që une, e që e po, mirë pra. Si mos të të besoj ty, ku i kam i besu? Mirë pra. A, e taj se e di që janë të amon. Beq, ma kryin që ta maneti mu, e bëni edhe i herë se lëmikit,
se unë përshkoj. Me izëm të zotit, sot unë shkojtaj. Ti e din kur shkoj. Po hiq me të kishe i pak mrendën? Hiq nuk kam vakt. Me njëherë përshkoj si kam dhe pun të mija, edhe me këshyre pun të mija. Ani mirë, ajtët për qëllë, ja. Den a dit rinë vëmë ma shumë ma vetë se, që kjo shpet e shpet isë kam përgjë. Pun kujdes. Ami bash sot pata qef me punu, po shpash prej zotit shnash. Shnash, më stanonet mas dike dikur. Po, që më kje? Vë vlozen! Hë? Qaj një otu? Po të këshyri pseri ty. Pse? Kusho kje qika, no? Kusho kje qika? Kje qika, kismet zotit, po është prej sotit nuse e jamja, e kunate juja. Që e edhe me shi, bereqet. A ki përmi nëjë të bëhegora? A po të duk në njerë që bëhegora una. Ti e? Po ti. Ti kur për një mes fur? Kalëzëm edhe njerë se këtë më ka u firë, më ke pështjelë sëmë të morë vesh kur zhjo. Kur shok kjo, pse e ke pru këtu, e që shkaj të dosh me bërë? Hajtë. Ullë vlove jam. Kjo... që kjo është qika që e këna që këtë bocin të Bacibeq për me shku mësit të Salije. Po? Që kjo është ojë që e vlovë jam. Që ka e jam sigil në për shpe, e në për abar, e në për ora, e kumë për men. E prej sudit vlovë jam, kjo është nuse e jamja, e punat e juvja, e kumë me bohë i zmet, e me punu këtë shpi. Qysh për nëse ke shku e ke grabi qiken, e ke pro këtu, a i të di që shka ke bon, a ti që më nëshme në nëzirë të lashe me familje të sojnë, tu e di që ka punën kjo, qysh? Në këtë sanë s'këm bo, ka në doshta e mora. Qa këtë kje që këtë? Më nëse goja sonë që apë thotë se bolë mirë është të folë, kesh ki bo dhe shumë gëli. E të lashe t'i shoqë ma vonë ti. Qa të lashe? O, une qka deshta e mura, për tjetër sanë, hesh me këtu më interesu, për të loshe le t'kollet në kateron. Nëse. Se e cëtu mani. O, nëse. E, bat. Qështë do mi kalëzu bobës? Brusu bobës, u thonë, bob, jam artu, bama për hajrë, ajde për hajrë t'kohët edhe. Qështë të shumë letë. Po, shumë letë. Po, më nënë që boba, ku me pranu shumë letë këtë përpunë. Që? Qa po t'kishe? Folloj nuse, folloj dhe naj Në është ta zbën edhe me folë se spidia dirtit e ju ja haleninër. Mërë folë shlirë të ku pëtanin. Valla më inu se... ko gja mirë për dike me folë. Nësë gotë këta. Nësë gotë vele ma. Ja, në pritët qika e huj direkt me fjallë këshirë. Ka dalë. Se qika s'ha valli koftë. Këj ju një kofaj, a kjo, lumi kje për vetë. Nuk ka pas letë edhe kje milionon e bob, e me orë me morë këto, me orë në familje tonë, tash me në bo hizmet një dhe me orë në këtë shpi. Po, isholla e mërëma me hajrë. Isholla. E kjo pun kryo që shumë asë një ti. E thash për këtë qytë se kjo e ka mush mëmë, për që ata që të baba. Hajde, bob!
O, Bob. Hajde, Bob, hajde. Hajde, apo ne erdhe se bashkë patëm nevoj për ti. A di ku kjo mi jetë zoni, e? Ma hall atje. Qaj, qaj, qaj mi doldistu, qaj, Bob. Ta në thëjnë shpia abazit me zonë. Hajde, Bob, hajde. Hajde, hajde se kem të fushë të vaznija pake. Masi erë dhe tje vazhdojmë edhe me ty, muhabetin. Inshallah, hajmë është. Kushe pas ka kosit mërto, e i... Ba, Basvedina. Ti. Në është edhe unë. Shumë mirë pas ke bo. Po me kosit e ka kosit, po për hjek se ka hek borin. E, kusho kjo... Qik. E, mërë bo, afi... Kalzoj, kalzoj. Në kalzoj ti tash? Jo. Kalzoj ti. Po, Bob. Fort. Kjo është... A den velin që e qumë të baci beq, me shkumë se Tesalije. Po? E... Këtë baci mal nuk ish pas shku heq. Se jam taku me beqën e dhe qatë pahirin rrug, edhe më kalzej. E... Kjo qika, Bob, kjo është ojshja. Që ojshja? Po. E koftë kjo smetë marë, Bob, qatë pej sotit, kjo reja jote. E nuk se jam ja, e ku nop, e këtë një mlaznive të mi. Sa e di une, dy rejave që i kom. Pa dy i ki? Edhe kjo? Tri! Tre djem, tri reja. Nëjës kjo më do këtë. E feju me u konë, ka e morë ti, ka e gjete kështu. E gjeta te kipi shpëtimit. Po shka lypa tje? E shkon të e bo nomin, Bob. E më qoj zotit. Qelova, edhe e gjeta, e mora, mo se ka menen një zhbo këtë farpunë unë. Eu, bine, eu, qa pas ke bo, për ti a e din qka ka me ga ma vonë. Unë e këm ditë që je i letë ka mendja, përve që ka që se këm bo mend këtë punë. Që të thonë, Bob? Qysh ka je të thonë, që ka në feju me pru shpi këtu. 100 halët i kemi në shpi, edhe me pru që ka këtu. Që është e fejume për që tërkom? Ti e mirë me menta, jo? Mërë, unë s'kam faj që më ka tradhtu këja, më ka tradhtu plet. Qëto që e desht, ashtu me mora. Qa ko t'kje që po këtë? Ngoni ju tre. Qa pju thamun juve. Halasu dal bir robi këtu para meje në shpiteme. Unë kolli halas shpiteme. A u mërën vish? E ti? Me gjithë këtë vajzën. S'kini bukë më këtu. Qa i të doshtë me thonë, Bob? Unë për thonë, s'kini bukë, mshile. Bob. Folë. Të dhe me bërë më sëgut. Qka më sëgut? Qysh më sëgut? S'pa mundi mi mbluë për ditu në punët bomët e juja. Ju dy, hesi! A ki djallë me hup, a? Me hup, edhe meni herbile me hup! Hajde visnike, ec! Ju dy që ka më mërini! O, Bob! Ec! O, bashk mirë ja bane, se mirë e ki! Bile bashk mirë ja bane! Se jo, nga ka pështel, këtë shmi nga ka pështel! A se ty t'kone... Ti qa që shtë një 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 dërë? Po që ashtu të është mira. Pas ka marrë vesh këtë punë, e shkoj t'ja pështjel i t'gjuj që... Bona se! Bona se! Këshërë, këshërë, këshërë. Nasër! Ha, vele! Qa o botash? Nalo be vlase,
Dasha me thona adisha. Hajde, mos e gut. Unë te beqa kum shku. Po ti mranove, aty deshta me thona dhe aty para babës, po merd keq me thonë ti mu mranove. E tash du me thonë diçka. Hajde, fal. Nasër. Baba nuk më kalon me shku mu atje. Se unë jam nisë me shku te beqa. E baba më kanon rrugë, më ka thonë nuk guzon ti me shku për Nasërin se nuk është puna mirë. E tash ti menoje mirë këtë punë, vlau. E mero vesh me babën se baba ta ka bo këtë punë. A në mena, o? Halaj po. Ti din që s'ku mrajnë tu në asë njerë. Ja, bret. Ti s'ranë po. E më se bëndë madhe ti shko, po dije që baba ta ka bo këtë punë. O, sa hiq ke punë? Halajnë. Menoje mirë. E, baba. E, shka po bon, aj, nuk është të bo kërkush, po... Kur, manja, s'ma kështë. E, Nasër. Po, shnash. Shalla jeni mirë, jo e jeni shnash. Mësë më shetë, baba, une po shkoj, po ti menoje mirë edhe njerë këtë punë, e folë me baba. Hajt, shka moja. Hajt, Nasër, hajt. A nëse? U të njeri kushka jo qik në bërton. Se ju pash për i drejtarës po e njeva babën të foles dola, thash më së përzina heq. A, majnuse, majnuse. A një kushke ajo? Ajo ki, ku nata jote, e nusja vlavit ton. Po, a? E qysh po. Ashtu? Se e... sanë se më ka të marrë vesh o të njeri. A, qysh. Telashe mas telashes. Hajtë që të kalzojnë ma vonë, nëse. E unë po imrana se duhet me folo dhe me babën, dishka se ty nasi kogja shumë të lashe në ka bu. E po imrana pekqyri baba ka është se e marrë shveshe dhe ti ma vonë. A një të njërë ju kry. Mëse folë ti shumë me tjertë këtë punë. Jo, jo. A marrë vesh, e që shtutë. Se bolë kemi të lashe me ata e... E... Të lashe, mas të lashe. Ajo, ma. Vason, a që tu jeni, a? Pa. Qa me bove? Po, baba, mërzite ti? Pa, pobre, bir, që su mërzite? E, me bove, shka me bove? Hajde, babë, më su mërzit se tana punë ti ki kry. Edhe kësaj punë e ja qëtë funë ti. Më se baj gajle iqë se edhe mu e Asanin fësyrën në ka maraj në siri. Qëka mi bo, i vjen funë, qëka mi bo? Kushe ka bo mend birë që vjen deri të që kjo. Bo. Kolë në samë. Po më se nërve këtë punë qash me sikletë, më se nërve nga të zemrë, se... Ti më venë, ti më në mësu njëve, e më në animuë, më në thonë, më se bëni marak se kjo punë nuk në ka bova ki veç njëve, e tash na me një farë njëre, po do të... Të po më njën keq me thonë, po do të ty me dhonë në zemrë, Ma bon halal bo, po ti ke ka përsy shumë e shumë sprova. Kjo është, nuk është që sështë bashkë kur gjë heqë, po nuk jema sport asë mëronë. Ama kjo është pak ma ndryshë është birë.
E kemi lypë s'na ka dhonë. E keni lujt me gjën me beqën si përinat beqës mja bo. Po. Hasan. Pa shko deri te hoxha ti. E, boni selam. Ne të shkon të Salihi, ne t'i thot se qike në ka të na. Se, rendi e do qështu. Thuj më stalypin që tërkund. E shko me njëherë thuj. U bobo, stash me njëherë me këtë u përshpe drejtë të hoqë. E ti veli, shko që aty. Qitja një kra barë lopës. Ani, ba, ani, që po shkoj e dhungë. Ajë se bëhët mirë, kada kada. O, Hasan, aleykum selam. E mirë, si e? Mirë. E e lot? Na, unë ka ta qo. Qo kalan? Mirë. Shqyra. E, Hasan, që që e? E mirë, velhamdullam. Që shta bazi? Kreç në shra? Kreç ka dojnë. Hajde, Hasan, a bëjmë anë? Jo, jo, se o t'i ko këtu shkun gjami, më si mirë. O, vëllaj, që që të edhe s'kon vile hiq vogë, vesa s'ka ti rezonë. Ani edhe nësë për të marrë shumë ku, pra. Ngam. Në qoj baba dit e ti. Hajro, Allah. Me kry një porosi, s'ti qësh më të thonë, bre. Në të lashe jene. Jo, vesh, Allah. Ti atë bëllën të në dvoglin për njëtë nësire. Po. Ka shku e ka grabit ato ishen, a bedin që të patëm qurë një herë mësit. Pa, jo, feju në bërë, asu feju asu. E që kja dhe ma keq. Aja e feju me, kjo ka shku e ka grabit, e prunin në shpe, baba më nërvozu, i përzu një dytë, a më nëshme shku ti të Salihi di qysh me fulë me ta. Nuk se nuk kanë shpe, vëzhe. As lavin se kanë shpe, s'di ka kanë shku. Vëllaj, son të lashe madhe. Ka ta këthesh të lashe madhe. Njerë me marë qikën e fejume, e dyta pa i zënë babës, e treta shka me bonga dhe na, si hoxalar. Vëllave hoxë di në zërjen edhe jo, po gjemati kur që lanë qështu, qa kene bo. Në mu ishë me shku dhe të Salihi, e me folë me ta në këqyrë që shiko punta e a qka po thëtë, ta kësha ditë për njerë, po që s'mon është shnash orë. Vëllaj të Salihi po me shku e, Salihi edhe zatën herën e parë kur keshun mjalu par qik, pa kja qita për rrëth Salihit, që mi pyt njerëzit se dishëm që pak unit të ndollafe që aj vlajut ma qikën. Po adi qysh, qka me bon? Masi kom qëllu hoq, e masi po bëjmë vaki këto sende, ku mu mundu me shkuve. E ishala kjo punë rratohet, se vallaj fort keq. Nuk kom o puna veç me Salihin që të është puna dhe ma ta tjetë. Po pedive, pedive që ta jeve. E pas ka vo lukë. Po, po shëllut. Vallahi, në ka qitë të lashe këtë si familje, po... Qështu në ka qilu, në ka dollë këtë pidurë, shka më bërë. Zotë jo letoft, hajtë mesë. Hajtë po vime ty. Hajtë. Abbas! Abbas! Po, Abbas Azem! Po, hajde, hajde! O, Abbas e këtu! Po, po, kësajte jemi, kësajte! Që se po vidu unë? A mujtë e ti? Po, ka lojnë. Kësh ka lojnë, mirë? Mirë, mirë. Hajde me se kja. O, Abbas e? Po, po, kësajte është. Hajde mrena. Hajde me dalë, bëtë. Në bashkë mirë që pas kja atë. Baba! Nëse kemi misafire, oca zemë. Eu, hajde zemë. Hej, mësuqë. Mirë se t'ka pru zoti. Mirë se ju kom gjetë. Jepja. Eu.
Qështë e vazhde, po? Mirë. Mirë jemi. Ju e një mirë. Mirë. Shko bo më është të hupëm. Asë unë serdhe, asë ti serdhe në përzi puna. Dionja vazhde. Po, po. Hej. Abas. Fola dhe. Unë këmë marrë me punë. Po? Po. Po e di pak pse ke ardhë. Jo, beqa më ka qunë. Me të pravni selam. Aj, beqa selam. Unë me ndova këtë që tërsen, tash beqa selam. Hajli koftë. Jo, me... Gjalli të aj drëdhani për arrojenin. Paska dalja, paska prej rrugën beqes, e ti kish një u gardhi. Që. E m'ka qu me ta prun se lamin që kur gjon bërsh nuk t'ka pas. E besër nuk foli fjallë t'mira, tha ne të ruhën. Eu? Po, po, une që ka që pata veç me ta prun selamin edhe izën. Që kjo pun s'ka bo vaki qështu? E, po që po boj ka vaki? Paj, këshi mërë, që shka dal me rri? Shka ka shtu me rri mërë beqën? Ma shumë nuk e ka të zgatë, beqa hiq, ish trullu, ish... Qështë... Vesh ta që e selamin abazit, që ka që, izin. Po rrimër... Jo, jo, që ka që, rrimër su që. Ta po cilë jo, babë. Po... Eu, Naser... Edhe që kjo boni vaki me dal murre me këshin edhe me burrin plakse. Vo të njeri, atë që të mrena ku ke kona? Po... Atë lypa jashtë, ta shtindrujna një dy lafe bashkë që tu. Folë vë gru. Po, mos t'i shkonë bërma mirë, me shku të misteri, jemi ju kalëzushka nga ka bo vaki. Sa shtu kështu, për hapët e mës ta morën vesh për tjetër kujnë e bëhmi huër. He, me t'i kërë, po hajtë bëse unë i di punë ma mirë se ti që shkojnë. Valaj, gjithë po thu i di dhe ty bëtë qëtash ashti sen se t'u ditë. Bash heq. Po shuj bë mës më lodhë shumë edhe ti. Mës u përzinë të punë burash. Po dhe gjatë të thonë që shtë zdenë, që shtë dhe vogël kërë jam kanë. Baba jam shuj se je vogël, nisa më rritë, vala shuj se tash je të rritë e slypë kërkosh. Nuse, nona ma bajke më sfalë, nona jute se nuse zba me folë, tash edhe të plaka petë më sfalë, po qysh më rëburë, po për fmitë mi dhëtë me folë edhe one, nuk janë veç fmija tu. Aje unë gjë njëherë me thonë, hajde be t'i grua t'a bëna një lakë për që ta fëmija, për që qikë që ka bëva kivisht, shuj edhe kryt në dore për dere jashtë. E, a di shka, mlodhe me qëto lafe. Këshyri pun të juja, na i këshyri pun tona. Ko, po, është e vladi jem, edhe ju t'i bashkë. E, ku, hajde se na i dim pun tona që i kemi, lam, në nësopë. Po, bre vëlla po shikit që po deni shumë. Po, ti që bo një boqet gati, po? E po shkëm të azemi, e më ka thonë me shku të shpia ti me banu. Me nejtë atje në po, gjitha? E aj po, në ngurbet që atje, e shpia jo në vjetër, ma mirë po shkëm që atje rrim. Edhe ja këshurim shpin, po, edhe rrim që atje. Ani, jo, po shkoj, pi ba ti shatë gati. Boni gati edhe më lemro, ku ti gati edhe po shkëm. A, ti tham ljumë mësë të bandë vetat. Më njëherë. E me këto gratë e sotit lam, s'tin më nalë.
dyshje. O, zë. O, Sali. Hajde. Se të po. Hajde. Alo, çfarë do? Alo. Alo, çuçi. Mirë, kalova. Mirë, mirë, ju. Mirë, mirë. Hajde, mirë, mirë se keni ardhur. Hajde hima ana. Po porrim çtu valla. Porrim çtu. Porrim. Porrim çtu, kokë të punua, porrim pak çtu. Hajde çu të vesh punën ana, s'u tutuina. Hajde. A u lodhë e qëti? Jo, jo, s'jem lodhë, po ti shka, shka ku këmi mush frimë se? A, ma vla, ma vla. Ku më bësë më mush frimë? Eh? Ojsha. Eh? Ka dollë për shpis, e su këthy ma. E dollë me grunë, herë të poshtë, herë të naltë, me këshy, nuk kanë kërkunë. Ojsha? Ojsha, vla. Ojsha ka hupë? Po, vla. Tash, këshyrëm ka mos, nuk mujtë me gjithë. Po, s'kemi që me bërë. Dole majtë ashtë të ti me netë një trojë dhe që njënë arra rruga. Qysh mërë ka, ka hu pashja, dera e qikë. Po, qyrë salinë, nashta... Ajo, po... Po mdo këtë diqyshë dhe të jake, jake një mu kësaj pune. Valla, më rëtha a zemë, hisë se di shka ka bërë në këtë shpinë të ujë. Së cila dit, ma e kjeqe e ma e rëmë o të ardhë të u ba. Së që shdo t'jene e mërëmja, as vetë se njëm t'i rëmë fije. Isha Allah me bërë e mërëmë. Që i mërëmë da ti, më së nga bërë në këtu lam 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 në stop. O po bre, po që se nga i dim punë tona që kemi. Kur nuk la një fjallë me folë që shdohet. E në lodhët ma, lam lam, nga i dim. Po po në më që me i mërëmë, po kismet. Veç edhe ti kur zdite si njeri me fol me mua. Heq kur. Mësë fol aty, mësë fol aty. Po, kësha e që kamë aty. E shka me bohën, dole me lypëm, kam osë, su në gjetëm. E, Marceli. Ta është me këshyrë, mëse ka parë në kusha. Edhe ti ke pështilë punë, bregit. Vëllë, ja kini mu kësaj punë e bëllë. Po, ishala, e mrama me herë. Jo, be vla, jo, se nështëta ju do këtë juve që ështëtu, po unë që ështëtu qysh ke kismet, ja bona për ajë, po tash... Qa me bon? Ma me ditë kua, po s'pedi me kua. Hinëm e këshurëm në përshpi, hinëm në përmallë, këshurëm, shku mani ka unë amallit naltë, nuk ke, hajtu këthujmë që tu të ti. E shkëta mërmenja, ku mund më kona ajo? E, që di... A mujtë e mi bajtë këta dëmët? Pa, qërto, ka një, ka një, ka pak. Po, mi hek një rrugë e pijet. Po, po. Oj, dede! A i një këtu më burra? O, hoqë. O, hoqë. O, selam aleikum. Ajde, hoqë, ajde. Ajde, mirë se kjo. Aleikum, selam. Mirë se që. Qa punë, si, e mi. Ari, zëmë. A mund? Qe ka dalë? Zemë qështje? Mirë, mirë. Kreç në shëratë? Mirë be, mirë, mirë jemi, po që me do të lashve. Helbete. Sali qështje? Mirë be, oqë. Shno shëratë? Po mirë, mirë jemi. E shqyqërë zotë. Tia e mirë. Na mirë. Apo mundesh? Ka dalë, kreç të bre. Me shnetë? Valaj, mirë, mirë, elhamdullas. Shqyqërë. A zemë i paske bo dhe drundë? Me qëno shi djekësh? Që falë njerit, me mi që dasha mirë. Eba, që shkallove ti? Valoj bre, Sali, mirë. Po ty be... I rahi se kallova në ka ti e më thanë që je këtu pari. E erdha me një farpune. Helikopt, oqë. E erdha mo... Sot jo mo me ta lypë qikën. Po sot erdha me të kalzue. Që... Po be oqë, po, je konë t'je dy herë, je konë me ma lypë qikën, po që aty ish konë kismetit, e aje... Allaj bre, Sali, besoj që edhe vlaju t'a zemi, pak t'a ka të rekë vrejtjen për këtë punën e qikës tonde, e unë erdha me t'kallzue se Hasani, djali i Abazit, me izën babës vetë, erë të unë
e tybe këto lajme mus më takon mi bata anane, e besa edhe këta tritë s'jon të ngua në ditët e sodit as bab, s'jon të ngua as non, s'jon të ngua as mish, bashkë që shpju bon kryte vetë qashtu pi marrin punën. E, une nita që ti qikën e ke feju me... Po... Beqës. Po... Mirëmikin e beqës. Po... Po... Ka gavë vëllaj një bela, ty e vëllaj tonë të madhe, e une më kara hisë e martë një kalzua. Po, dhe e ishala zoti, juve aleton, po... Vajza jote... Me djalin e abazit... Diçka kanë balavat ndër me zvete... E mdo këtë ta kishë pas grabit qikën... Djali abazit. E që të haber malan mu... Bashisëm takon për marë një thonë, po ty be nashta me i mytë që... Hajt ho që mos po ratuan punët, e juve të dyve, ju ka ra një bela e madhe, zotja u letof, njo me abazin që të qysh mu marrë vesh, anana dhe me beqen, kiamet. Po, qysh ja lidh një punë kësaj, kryt kësaj punë, zotja u boft, hajr. A që duhet me ja lidh një qysh? Sali? Shëm për s'ka bon vaki, shëm për s'ka bon. A për shëve sali shka në ke bo, ku në ke pru? A, shka më bo një vakë, përshë. Kus ka thonë ty që ka grabitaj? O, loj Hasani, djali dyt, i abazit, më qoj me selamin e babës vetë, më armë ju ka dzua. Ata kishin rënë gajle, juve ju ka qitë gajle, po në goni shëpjo thonë une. Nja dy lafe për meje. Nuk i një astë parit, astë mundit që ju ka bo. Minoni mirë këto punë. Oqë! Kjo punë duhet me shku dhe në fund. Mosu në zani, kadar ka dalë, ngoje vlajnë tonë, që tu matë matë, e kadar ka dalë. Kemi ko me menu e me vepru. U gomo kjo punë. O vla, bol keqon kjo. Keqon po. Qikën e kum pas fejume. E di. E me grabit jetër kush. Allah i stali dhe nas me fej as kur qysh po. Zotë ju një moftë juve, mu izëm e më dhonë, e qka të kini helbete diqka, mu më kini si gjithë derën qele kini. Po mu gutë s'ki shumë thonë, mu gutë hiqas një tërë. Zotë ju rrët, izëm. Selam aleikum. Zazëm, selam aleikum. Zotë ju rrët. E mërë sani. Ja, vla, që tu do me më qitë të lashe të amanë, se nuk bëhën kjo punë fort kolaj. Mosu gëtë. Ja, vla, ja. Vla, unë përqohëm pak për dalë së përriqëtu. Se jenë prapë. Ani. Hajë, Sali. Hajë. Hajde, hajde! A jetë sajtë, ma? Po, po! Mirë se t'ka pru zoti. O, mirë se t'gjeta. Qështje? Mirë. A e mirë? Mirë, aha. A po mundër? Po... Hajde, ma. Po mundim. E, bebeq. Qështje ti, mirë? Mirë, bebeq, rratë, qështje zoti. Ka shpia mirë? Po mirë jemi, mirë. Mirë paske boqë, paske dalë. Po mërë beqë, po. A, po im mërenda se dhuni kreva do punë, qëtu edhe... Nuk kom vakt shumë. Unë isa të ndrohëm pak e... Qëkoj taj mikiri se shumë ish gëzue. Qatu dhë kesh e... U konte unë. Tha, kom e shku dhe të sali. E bo një plan me dalë, thash mirë, thash ke bon, thash edhe duhet me shkuar. Po, bebeq, po.
Po sa era njerë hiq? Ajrola. Se qika ka dalë për shpis e sun për gjojnë. Qysh qika? Cina qik? Ajsha. Ajsha ka dalë për shpis e... Jo, inshallah. U grabit me djallë të bazit. Qy? Po, besh po. Ef? Kemi dalë... A je i sigurt më, kush tha ty që bashkë të qaj djallë ka shku? Po, beq, po. Kemi dalë, kemi lypë edhe me gruën. Erdhë hoqa, të na e kishu, e kishu a bazi, hoqën. Unë zdi që ka pas ftyra me që hoqën, kur e ka grabit që kur ka mujt me ardhaj vetë. Me tamam konga, dhe me thonë. E hoqëa në kalzoj që ish qika të djallëja bazit. E ti miro me shku të ajmiki Sokoli e mi kalzue që qikan u grabit se nuk kon puna mirë. E sali miku. A ti shka, ti mos e merë shumë në siklet këtë punë. Aha, më bish. Vin vetë ka dalë kreta sendet, e përshkojnë me një herë, se s'ka nga kjo punë hajgare. Po, se dhe unë e përdalë t'i këshyri do punë do sene. E po mirë. E të shkojnë të shpia që aty t'a këshyri që shonë puna. Po të përcjeli pra aty, me që të punë, përshkojnë me një herë. Miki, kalzoj, që shonë puna. Ja. Se son rëndi njerë me ardhaj të na. Besa sa s'ka ardhë. Po shkojnë. Hi, ku nga bërë keqë, do? Me kunat? Po kunat. Me kone se me hongë, se jam mund. Kemi kone se me hongë, me atë kunatën të hongë. Hasan? Përdo. Se s'pe vetë nusën tonë, a ki bo nesën me angër, po nusën... Po ku me gjithë, o se nusën të mujtë me gjithë hisë, s'pe dija s'ko ashtë. E, po gjithë, ti nusë e ki, se ka dhe kjo punë me kry. E, mërkunat, mërkunat. Zdi shka o ka bëhet me qëtë nusën tonë. Valla bëllë keqë po më vjenë me thonë, po... Tonë ditën më shilë në sopë vetë, po rrënë. Besa besë, nona për fajtë të soj ka shku. Ja pa të pru shpirtin të huna, qështu të më zba për gja. Po edhe mu njej qashtu. Ta shnona sështë, viç me mu po mjërët. E, u konat, e. Edhe te, a. Për këtë blavin tem e kom ditë që për që sënë të bora, e sënë të që mirë me nësën tem, po... Që më vjen puna vetë një edhe ty të fulë kundër soje, keq për ta, qëto se kësha besu. Po nejse, ani. A po më gëndi shka, tu kësha lukët, foli këti burit ta, se ty të ka hodrin se nuk se të ka. E, në të vjen pak në vi se, po më do këtë i ka hup këtë lomëshi. I ka hup fija e lomëshi. E kërka nuk është. O, Hasan. Përdo. Mu kanë letë me gjithë atë fijën e lamëshë që përdo ti. Mu kanë baba që e kësha gjithë fijën. Dyqysh se edhe ajës është hiqë ta. Po thua, a? Ha, lajnë po. E... Veli. Po më gëndi shka. Puna e lomëshet e të qësho. A dhe Hasan se ti të qësho. Sigur puna e tokës. A ke paso njerëzimin e monta. Sa pa drejtësi ti bëhen tokës. Sa njeri ke shkelta. E një dit, kjo tokë, ka mu qilë, ka mu shkatru, ka mu shtim kretë mrena dhe rahatu dhe në sajnë. Qështu është edhe fija e lomëshit. A mu duhet me ditë. Qysh me gjithë fillin e E lomësh. Ishë Allah e qenë. Apo marrë vesh a heqë? Allah e ty, ja. E di që s'mujtë me marrë vesh. Ani,
Rëni jo, unë po shkoj për lypi atë fisnikën ta mujsham e zjetika. Edhe ne të mkin pak bukë se pas ke merë pak bukë e thuj nusës pak. Mos po bërë nejë sen se... Ale. Mos e dhe me... Lej prallat e këti se... Kështë ti punktua maj me këtë që shkëm thonë unë e rapo dhe mira punë. Kërëti mëri. Falti njëri. Po jë brava hile. Që që të në shpikesh. Po ju nita të fol me bacin e me konatën e nuk deshta më jam nëllë më abitin. Më dhe unë mrana kështë e tash me atizhe me velin që ty dy të mu bënën sen s'lem pa më thonë. 100 fjallë mi thanë. Jeli pa do bukë me hongër, të mu gjojtën të dytë, s'ti që ka kanë. A ka nëjse me hongër e gru, se dek unë jem. Edhe baba më do kësë kishë hongëra, më s'ke hongër t'ja? Jo, valla, se në s'kum hongër. Po, me qyrë ati gjemë s'ka bëna i sen, se nona nga ka pas do punt, dhe unë jam ka shkoj qashtu, qysh nga ka do ajo ra me t'likja punt. Ngon pisnike, amonin t'a kam, bon shka t'bëjsh, me ati gjemë më s'nras një fjoll. S'po kom qërë baba mini këto fjolle e më bëmë raka, u bo? Jo t'i njeri, më s'ki derë. Ja. Hajde kunat, hajde. Oj kunat. Mëse ke bë bukën gati e ta kthej mos i sedina këtë në shtëpi. Hajde pas ka rrok undja edhe ty si burrin tana. Boll që piu bjen ermen për gojen e juj, se për punë të shtëpis i keni knoq shkrejt. Po, shka me bë kunat. Shka t'ki me t'ni mu, unë që të jam, banë më zonë. Dhe t'u një mu je. Kunat! As po din ti vetë mi bo ata buk e pithu nusësa. Ta shfëmi sjeti, dhe ti nga shta din me bo nëjsen. Uja, to i kjo thoi, mu ka bo si vlov jam. Si joj vlov jam, si kjo nusja. Lyp buk ajoj, lyp buk kjo. E ti maje që të qëndrim që shëki, mëse ngo asjoni një që. O kryti njëre. E, sa të muë zullum boni. Qështot. O, Sokol. Sokol. O, hajde, hajde, bëtë bëtë. O, bërë, bërë, fikët. Qështë e? Qështë e? A e mirë, bëtë bëtë. A më ndole. Ka dale, shë. Ti, a e mirë, a e të janë mirë. Mirë, mirë. Apo të ngonë kjo, a një qa? Mirë, mirë, nuk o është. Shqyr. Apo dhe për të bjeq mëna? Jo. Po hajde e në se nështë të ka morë malli me po hallën e je mërzit, po në që se... Jo, tybe për to, s'kisha artë hiq, po bile, hiq mos i tërgjës, që jam këtu. Po shko ma thirë babën një troj, atë gjullafe i kom edhe po i ki. Po që për thirëvi që hallën mës në merë se tybe o knaqë. Jo, asë mos i ka do që jam këtu. Hajde të Bobo! Hajde se nga orë bëti vish, hajde. Hajde o bëti, të spajnë mërana, hajde. Hajde se... Që mu gjera ere... Hinë bëjmë mua bëti... Po... Qësa ere së mundi me hinë se këmarë për në punë. Hajde, shamime të asilë. Në sytë djallit diqysh, sënë për da thamë. Po, peqë kur,
Unë s'kam gale për djallin, s'ka ki, unë s'mojmë shes për djallin. Faj. Ana shta, a e konte Miki? Ana shta, konte Sali. Pa, ka tu pare, e ke për cilë në mandetin që atë më dhëmë. Jirë, kretë, i kam kry ato, po... Ani mirë. Ke Sali hitë unë. Po, e më kalzoj që vajza i kishik për e shpiz. Kada, së pa të marvesht. Ajshe. I kishik për e shpiz, e qka o ma keq, atë ka qerën e abazit, ish grabit për ato. Që e brebob, a thësha brebob me vit për qikën, qysh e në rënët me ton, që tash, a vesh mu bo me shajon a qysh? Mos e dhe. Po, gjemar ti këtu pun, po është një zotë, mas unë po nërvozë dhe ti mazi, se bëllu këtë ka po punëve që ati. Hethë hinë më në qërje. O, Bob, unë e mëna pa hinë, vishtu e në dhe punë të mija, se në krejtë kitë në hi pa folit për fatin tem, që më kini feju, pa më vetë hiqë. Mas bëti të shumë se përna... Hethë, e, të në dija e mbira të njërë, hinë me në të njërë. Thash bre, para syve këti, su dasht me bo që të më ambejnë në së këtë. Se pun të ronë të e në këto dhe djali s'ka faj. Beq, në paska të bo, të lashë. Shumë. Besa, edhe me mikin të lashën paska dollë, po i të lashën në paska shtinja dhe neve, bashkë mua ty, për beq. Mu për më vjen ma shumë zorë. Do, ishala, ja lidhim kryt kësaj pune, si është mas mirë ti, e qysht është kësmet, qysht ta ka shkru e Zoti, që është ka mu bo. Po bre po, po, Zoti ta shkru, po pak, duhet me animua na vetë, se onë bëq, unë ty dhonër të kam edhe të besuva, zveta kërkuam, se me gjithë dhe djali mire, ko shka ka thonë, e shka më thatash, po, kogja, te lashë në maskadar. Veç, me animu e Zotit, na zgutemi. Nga beq, dishta me ton disha. Po. Një amanet i a qën mikite. Qënë mikë e po? Po. I tho që Sokoli ka qit një dy herë për gëdze. Edhe kret kjo në hi e ka marvesh. Që kom feju djali. Besa po. E djali mu ka bo me shenjo beq. E tybe edhe on kytë pun nuk e la bosh që shto beq. E më ka. Se kam hallo me thonë. Se qysh e te kje bon. Aj me kytë pun e djali të e. Dhe qaj e di. Edhe i lëm jama. E on djali. Panuse se lo, se nuk kom, nuse me lëshu. Nuk jetë panuse, jo. Eh, po mirë. Una është mos u gutë se edhe Salih i shkretë, nuk ka faj, se këta tritë, qka po bëjnë, qka s'po bëjnë, s'pi merve i shkush, edhe ketë bara po bjerë në shpinë të onë. Po mos u gutë, këta ka dalë, e qesim dy zenë këtë punë. I shalë dhe zote u bjecë, edhe onë. Pi besoj flagë tu, o qysh i kum besu beqi tash, ja qoj, po ishalla zbohat ma kese, s'kam qef më bëkes. Se edhe për to pëm janë keqë, se s'ka faj, s'ka faj shkreti. Ti e din, punën ma mirë se unë anenet, se ti e një. Ti ki unë, që t'habej t'a pruna, sot dush, po e shimi a rosh ka t'ash. Se lomi në qoj, shihimi, e shojnë, shka muj me bo se, bo të lashe, për ty, për mu, për Salihin, ma shumë bile.